Pedonale dhe zona rekreative pritet të ndërtohen për rreth parku të liçenit të Paskushanit, me një vlerë prej 209 milione 700 mijë lek, është hapur tenderi me autoritet kontraktues Bashkin Kamës. Synimi i këtij tenderi, i cili ka fat deri në 30 qershor, është përmirësimi i mjedisit dhe krijimi i mundësisë për rekreacion, krahas investimit të bërë për përmirësimin e gjendjes së liçenit të Paskushanit. Ndërtimet në këtë zonë do të përfshijnë pedonalen, rikonstruksionin e urës ekzistuese, shtresa asfalti me ngjyrë, sistemimi i sheshëve të lira për rreth pedonales dhe zonat e rekreacionit, rrugët hyrëse e dalse, rehabilitimi i hapësirave të gjelbërta të projektuara. Punime ndërtimore mund të zgjasin për një periudhë prej 12 muajsh. Pedonali është parashikuar disa kilometra larg shtëpive, të cilat do të shemben për shkak të projektit të unazës së madhe që kalon në Paskuqan.